Përshëndetje, unë jam astrologja Denisa Shyle. Do të flas në lidhje me ndikimet astrologjike që do të kemi gjatë datës 12 tetor 2025. Jemi në ditën e diellit. Kjo është një nga ditën të cilën do të punojmë vërtet në mënyrë aktive për të shmangur problemet, të cilat mund të dalin në pothuajse çdo aspekt të jetës. Dielli është në këndë negative me Jupiterin dhe me Chironin, që do thotë probleme të rëndësishme në sistemin tonë imunitar, pra në lidhje me shëndetin, e njëjta që është e vlefshme dhe në marrëdhëniet që kemi me familjarët tanë, të cilat mund të jenë vërtet shumë të sfiduar gjatë ditës. Lajmet e shumta që mund të marrim mund të mos jenë shumë të këndshme, sepse mund të nxjerrin në skenë edhe papërgjegjësitë që kanë ndodhur deri në këto momente, sidomos në lidhje me investimet, të cilat mund të kenë shkaktuar edhe dëme të konsiderueshme materiale. Të gjitha këto ballafaqime mund të lodhin në mënyrë të konsiderueshme marrëdhëniet në çift, edhe pse më pak mund të jenë të sfiduara sepse kemi vështirësi për të shprehur ndjenjat dhe emocionet. Cila është rrugdalja? Kemi një intuit vërtet shumë të lartë. Perceptimi, logjika jon punon në disa shtresa, të cilat mund të na ndihmojnë që të perceptojmë edhe zgjidhje vërtet shumë efikase. Mesdita, Hana do të fillojë që të krijojë një kënd pozitiv me Mërkurin. Kjo do të thotë që komunikimi jon do të rregullohet në mënyrë të dukshme. Prandaj dhe të gjitha debatet të cilat gjatë pjesës së parë të ditës mund të kemi pasur vështirësi për t'i tejkaluar, do ta kemi shumë më të thjeshtë tashmë të gjejmë zgjidhje. Për këtë arsye, detyrimisht do të këshilloj që në qoftë se diçka nuk po mundemi ta zgjidhim gjatë pjesës së parë të ditës dhe po egzagerojmë më tepër me konfliktet tona, do të këshilloj të shtynem për pjesën e dytë të saj. Nëse do të na duhet që ta ndajmë këtë ditë dhe ta përdorim në mënyrë më efikase, pjesa e parë do të këshilloj ta përdorim për të argëtuar, të qëndrojmë larg çështjeve dhe temave të cilat kërkojnë një përqendrim apo një përgjegjësi më të lartë, ndërkohë që pjesën e dytë mund ta përdorim pikërisht për këtë, për të zgjidhur problemet që kërkojmë të përgjegjësi apo edhe për të komunikuar në lidhje me tema më të vështira. Planifikimi për javën në vazhdim është i domosdoshëm, duke qenë se do të na mbajë të lidhur ndaj realitetit e se rrjedhojë të jemi dhe më efektiv. Faleminderit të gjithëve dhe më ndiqni për informacione të tilla në lidhje me astrologjinë dhe me yjet.